Shqipëria ka bërë hapa të mëdha përpara në demokraci, në sundimin e ligjit, në drejtat e njeriut. Ka krijuar struktura edhe për të vepruar në mënyrë të vendosur kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sundimi i ligjit funksionues është një bërtham për funksionimin e bashkimit evropian dhe prandaj dëshiroj të ju inkurajoj që këto hapa të rëndësishme reformatore të zbatoni në mënyrë konsekuente dhe në mënyrë rrënjësore. Të gjithë vendet e Ballkanit perëndimor përfitojnë nga bashkëpunimi më i mirë rajonal. Ai përforcon ekonominë, përmirëson marrëdhëniet e mira fqinjësore dhe përshpejton afrimin me bashkimin evropian. Procesi i Berlinit që prej vitit 2014 ka treguar se çfarë potenciali ndodhet në bashkëpunimin gjithë përfshirës të gjashtë vendeve të Ballkanit perëndimor. Unë dëshiroj prandaj të rigjallërojë procesin e Berlinit. Të rëndësishme tani janë përparime në ngritjen e një tregu të përbashkët rajonal. Krijimi dhe garantimi i katër lirive bazë, qarkullimi i lirë i personave, mallrave, shërbimeve dhe kapitaleve është ka rëndësi për gjithë rajonin. Ka rëndësi më të madhe për gjithë rajonin. Unë angazhohem personalisht me qeverinë time, Republika Federale e Gjermanisë, do të mbetet një partner i ngushtë dhe i besueshëm i Shqipërisë në rrugën për në Bashkimin Evropian.